këtë realitetin e familjeve të reja që për të blerë një apartament ju duen 30 mm. vite jetë. Gjithmonë është të do bëj një investim të tijlë që më pas do t'ju avështirë shko pagesat fakti... e kostove të përdiqmeti. Do me thënë, këta si e gjenë veten? Për këta a ka një vëmëndje? Fakti që bashkjeti rranë sot... Letë të temi, këta janë edhe uh, pulsi pa, i krye qytetit, njërëzit që punojnë më shumë. Uh, 35, 25 sot... vjeqarët, janë ata ku bie barra më e madhe, matur edhe në sondajë, në përgjisi sot një, një, sot zonë, në... Sot akova një zojnë... Në ato që ne bëjmë të premteve zakonisht. Sot akova një zojnë në, në Rogozhin, e cilë jam tha dy fmive të mitha, të dyve tha, duhet të të falenderojë, unë se dhja se si, unë jam drejtus politikati, po unë punojnë në Rogozhin, Jo tha se më këndimu, tha pam një farë, i tha, sh, se di të kam dimu. Dë fmi të mi, tha janë martuar, që i kanë marrë uh, kredit but, pra kredit me interes zero. Pra në vënd që të paguajnë që atë shumë e paguajnë vetëm për të blerë metrat e tyre katrorë. Pra të gjdo muaj, i kanë blerë shpis nga 1 ose 2 metra katrorë. Pra në këtë sens, jemi e vetë mja bashki që jemi bi 1.000, uh, mos nga bëjnë një kredit buta në vit. Kjo thot për të shifte treja, për në këtë fashë pasta në qëpës është një fash e dikujt që të dy janë me punt të mira, punojnë një bankë, punojnë një televizion, punojnë në rogat mirë paguara, nuk janë, nuk është shpia e tyre parë, janë duke blerë shpinë e tyre të, të tretë, pra shpinë e parë mund të kemë blerë të fresku, të liqinë e thadë ose të, të astirë, shpinë e dytë e blenë, uh, le themi brënda unë azës tretë, dhe pastaj, uh, pasi kanë bërë një karjerë, do zhvendosin një nga periferit e tiranës, e duon shpi private, po kjo është aji që quatë mobiliteti social, pra kjo është e shkalla sociale. Dhe tyre bashkis, që është e bashki në, në vënd që e bëngë të, është të ofrojë kredit buta për ata që startin duhet ta kenë më të lehtë, pra që kanë ardhur nga një qytet tjetër, që kanë filluar një punë, që sapo janë bërë me me fëmijë. Dhe për sa kohë që Bashkia e Tiranës 1000 deri 1300 çifte të tilla i ndihmon, për të tjerët, për të cilat ata nuk vinë ke Bashkia se thonë, "Ora, më lejo më, kam bërë para, kam një rrok të mirë, unë do e marr shpinën ku dua." Kështu që në këtë sens, Bashkia nuk është këtu të mbajë pishtarin e njerëzve dhe të kontrollojë jetën, sa kishim një qytet tillë, të mbushur me fuksa dhe me spiun që raportonin gjithçka. Sot ka një qytet i cili thot, për të gjithë do ketë një mundësi, por për ata që janë fillestar, tek mundësia do kontribuojmë dhe ne. Dhe kjo është fytyra sociale e një bashkie e cila sot përveç këtyre që marrin kredit buta, ka një kategori tjetër ku bashkia paguan qiranë. Ju ni duhet të them një gjë. A mi aftojnë këto? Ja, shum... Ose letë të themi po, këto janë... Po aqë aplikime janë, ne? Jo e kuptoj, po... Në përshpirt, po, po, po të ishin e... më shumë nevoje bënin, po përsa ko po, që aqë... Besoj, aqë janë edhe mundësit për të plëcuar kriteret për mm. uh, aplikime. Nevoj Sepse... mund të kënë shumë, po Sepse... jo të gjithi plëcojnë Sepse... këto kriteret, dhe ato nuk Sepse... janë kriteret... kriteret letë të themi maksimalisht toleranta. Tani, pa tjetër, kriteret thonë, që fse ke i shpi tjetër, s'mund të aplikosh për dytë ka plot njërës që kanë dëshirë të aplikojnë, thë po unë kam një shpi. Në ke një shpi, kjo është për atë që s'ka një shpi. Një kriter tjetër nuk kupton që ti duhet tjesht i familjere. Në qofse ti thua që unë jam tani... Sa është kriterit të ardhurave? Kriterit të ardhurave kam përshpunit duhet tjetë dy roga mesatare të një familje. Pra, praktikisht njëri nga, nga familjare duhet të ketë një rog mesatare, tjetëri duhet tjetë le të shifti që është plëcus, po kriterit në herën e fundin e kemi pasur një shumë kumulative të më pak se një milion lekt vjetra. Dë qifte, ose një qifte rime, dy antar aktiv që punojnë, për një milion lek të vjetra, nuk më duket uh, i, i ashtë normalis. Pra, kush është me pak minimale, pra s'ka marru universitetin, uh, uh, ka nevoj për ndim për qëran, a ishtë një program tjetër. Pra, ne kemi dhe banese sociale, uh, dhe, jo një, fakti që shikon qytete shumë të zhvilluara, që kam pa fund njerët që flenë rrugë, dhe nuk ndodhë kjo gjë në tiran. Kjo do thotë që po jetë e kjo kategori që ndonë ndim për shpi, merë ndim për shpi, nëse do në dim për qiran, të japim dim për qiran. E Por, duhet kesh për asyshti qka, në tiran, 93% e njerëzve, janë pronar të apartamentet. Kjo do të të që për 93% njerëzve, rritja vlerës pronës është lajmi mirë, nuk është lajmi keqë. Pra një pronë që ju ka, vler, ju ka vletur uh, 50.000 euro në 2015, dhe sot ju vlen 100 apo 150, kjo është një gjë shumë e mirë. Se do të të që këta mund të paguen këtë borqë, dhe kanë dhe 1, 100 ose uh, 50 që tjetër, për të rifiluar një tjetër investim. Që që në këtë sens, rritja vlerës pronës i ka bërë të gjithë njerëzit më të pasur. Në momentin që vijnë dhe huaj që blejnë prona, në momentin që këta tirancit si ky tipi që përmendëm merr ato 30% që në tokës vet, sepse shtëpia vetë e qerpiçit, nuk e vendosin dot në dy, rriti shok në shtëpi qerpiçi, sepse ne të duam për dekor. Ai thotë më fal, është monument kulturor s'është. Atëherë unë do ta zhvilloj dhe me zhvillim, ato kurorat të... që jetonin tek shtëpia e gjyshit do kenë një hapësirë të, të